TV Mitrovica është pjesë e programit Media for All apo Media për të gjithë, program i Këshillit Britanik për mbështetje të mediave të Ballkanit Perëndimor, që realizohet në partneritet me Rrjetin Ballkanik të Gazetarisë Hulumtuese Birn dhe financohet nga Qeveria e Mbretërisë së Bashkuar. Në kuadër të këtij projekti, nëpërmjet instrumentit ECR, që është shkurtesë e Engaged Citizens Reporting, apo raportim përmes angazhimit qytetar, TV Mitrovica ka filluar me lansimin e pyetësorëve, të cilët kanë për qëllim nxitjen e angazhimit qytetar. ECR është një platformë online që u jep mundësi qytetarëve që të bashkëpunojnë me televizionin për të raportuar problemet, shqetësimet dhe ngjarjet në komunitetin ku jetojnë, apo për të propozuar tema me interes për ta, tema të cilat do të mund të trajtoheshin në emisionet e TV Mitrovicës. Deri më tani ne kemi lansuar dy pyetësorë. Pyetësori ku ju mund të propozoni tema vazhdon të jeti hapur në webfaqen e rtvmitrovica.com, ndërsa reportazhi në vazhdim është produkt që del nga pyetësori i dytë me temën menaxhimi mbeturinave në Mitrovicë. Qëllimi i pyetësorit ishte të kuptojmë se si e vlerësojnë qytetarët nivelin e pastërtisë në hapësirat publike në Mitrovicë, si e vlerësojnë punën e kompanisë që mirret me menaxhimin e mbeturinave në komunë, si dhe të raportojnë për ndonjë çështje eventuale që lidhet me temën. Anketa u plotësua nga vetëm 64 qytetarë. Nga gjithsejt 64 persona që i janë përgjigjur anketës, 28 prej tyre apo 23.8% mendojnë se hapësirat publike në Mitrovicë janë deri diku të pastra, ndërsa 31.3% e atyre që kanë plotësuar pyetësorin mendojnë se hapësirat publike në Mitrovicë janë shumë pak të pastra. Vetëm 6 nga 64 kanë përzgjedhur opsionin shumë mirë. Në anën tjetër, autoritetet komunale në Mitrovicë thonë që Mitrovica radhitet ndër vendet e para sa i përket menaxhimit të mirë të mbeturinave. Sa i përket menaxhimit të mbeturinave, komuna Mitrovicës dy vite radhazi ka dhënë, do me thënë në vitin 2019 ka zënë vendin e dytë si ndjëndër komunat më të mira në menaxhimin e mbeturinave, ndërsa në vitin 2020 është shpall komuna më e mirë në nivel të Kosovës për menaxhimin e mbeturinave. Realisht jemi mjaft mirë, qëndroj mirë në këtë aspekt. Por si e vlerësojnë ambientalistët dhe ekspertët menaxhimin e mbeturinave në Mitrovicë? Shumë larg prej menaxhimit mirë të mbeturinave, për shkak se sot kanë dalë mundësi të ndryshme, të jashtëzakonshme për me menaxhu mbeturinat edhe faktikisht edhe për me shfrytzu secilën mbeturinë. Gjë që po besoj që edhe në Mitrovicë ka pas disa tentime qoftë përmes riciklimit dhe gjëra të tilla, po që po duket që kanë dështu për momentin. Sa i përket menaxhimit të mbeturinave, ne e shohim një përmirësim kështu të grumbullimit, si më thon, dhe grumbullim ky i cili bëhet prej nën menaxhimin e komunës me kompaninë, do të thon unitetin edhe kompani tjera private. Mirë po, problemi kryesor me mbeturinat qëndron te trajtimi i tyre. Do të thon ato grumbullohen, sidomos pjesa urbane shihet që është e rregulluar me mjaft mirë, e mbulume, deri dikon edhe pjesa rurale, do të thon jo nështë në mënyrë çdo ditë, po megjithatë është një përfshirje shumë e mirë nëse e krahasojmë vitet e përparshme. Mirë po, deri sa mungon, do më thënë, një trajtim i duhun, edhe një vedisim i qytetarve në mënyrën se si menaxhohen këto mbeturinat, atëherë është pak problem edhe të flasim, do më thënë, për arsye se dihet në vendet e ndryshme, mbeturinat klasifikuhen, te ne, do më thënë, është një grumbullim i përbashkët, si i plastikës, si i mbetjeve tjera të rrezikshme, do më thënë, si atyre ushqimore, gjë që pak e vështërson situatën e menaxhimit, po edhe gjendjen e deponive cilat ndodhen në qytet. Në pyetësorin menaxhimi mbeturinave në Mitrovicë, nga 64 përgjigje gjithsejt, 26 persona kanë thënë se kompania për menaxhimin e mbeturinave në Mitrovicë nuk po e kryen punën si duhet. Qytetarët kanë theksuar se kompania operon me mjete të vjetruara, nga të cilat rrjedhin ujrat të ndotura gjatë mbledhjes së mbeturinave. Përfaqësues të kompanisë nuk e kanë mohuar një gjë të tillë, por thonë se për shkak të mundësive financiare, kompania nuk mund të blej mjete të reja.
Po, është vërtet që mjetet e punës që i posedon kompania janë mjete ose mekanizëm i vjetruar, ndërsa ne si kompani gjatë gjithë kohës mundohemi me i sanu këto defekte apo probleme që i kanë automjetet tona gjatë përmbushjes detyrave ditore që i kanë. Duhet me cek që me kapacitetet financiare që i ka kompania, gjatë dy viteve të fundit ka arrit me bo blerjen e kamionëve të përdorur në mënyrë që shërbimit jetë ma cilësor, po për shkak të kushteve financiare kompania nuk ka pas mundësi me bo blerje të automjeteve të reja. Ismet Tahiri, një qytetar nga Mitrovica që njëherit është pronari një dyqani këpucësh, është shprehur i pakënaqur me shërbimet e kompanisë, por edhe me tarifat që paguam për mbeturina, duke thënë se ato janë të larta në krahasim me sasinë e mbeturinave që dalin nga lokali i tij. Unë jam shitore e këpuca. Edhe mbeturina ona më na më bë për shembull sa bën në shtëpi. Por ne mujë në mëna me bo për 6 muqat në bëtër, ma s'mëna me bo në mbeturina, në ka rritë qmimit të mbeturina të bo prej 6 euro, unë i kam 20 metra 4 euro, prej 6 euro më ka jupë qmimit mbeturina 10-10 për shërbim. Nuk ka shërbim, për shambull ata vine morin për logën, vine morin një letrë në diçka që gjuhet, mirë për letrë ashtë të që reciklohet, kontinira nuk ka. Shërbim nuk ka, vinë për shambull në mbromja më ledhën për logën, edhe kamionat e brëllogët lëshojnë mbeturina tjera në tokë. Do të tajrin, do të ambienti, edhe na prapë se prapë do të me dollë vetë me pasru se në dikën këtë në lokal, për shemëll në dikën era, ikon klientat, ikon. Jam bo për shemëll për qatë rritje, o bo veç të këpucat. Butika tjerë nuk kanë rritje, kanë 6 erë, ne e kena 10-10. Edhe për shemëll unë i kam 20 metra 4 orë, kolje që i ka 200 metra, 250 metra dhe 500 metra 4 orë, edhe e kanë shpimin 6 erë. Jam bo dalime shumë noja. Unë e këmë dëgju që veç butikat e këpucat edhe argentarit e kanë. Argentarit dhe butikat e këpucat mas pokët i bërlëk bojnë Mitrovicë. Ale Avdiu, një tjetër qytetar nga Mitrovica, ka thënë se kohët e fundit shihet për mirësim sa i përket menaxhimit të mbeturinave. Lidhje me menaxhimin e mbeturinave në Mitrovicë, shihet një përmirësim të dukshëm kohëve të fundit, por ka ende hapësirë për të bërë. Sa i përket mbulueshmërisë me shërbime, në kompani thonë se Uniteti Njësia në Mitrovicë ofron shërbime për 98% të ekonomive familjare, përjashtuar zonat e thella malore. Në zonën urbane shërbimi kryhet me kontener 1.1 metër kub edhe me shporta 120 litrëshe, derisa në zonën rurale shërbimi ofrohet me ditë të caktume, një herë njaft, do me thonë. Këtu vlen të theksohet se Uniteti Njësia në Mitrovicë ka arrit që shërbimin e saj të ashtri rrëth 98% tek ekonomitë familjare. Momentalisht nuk kemi mund me ofru shërbim të zonat e thellat shalës edhe ajo përshka këtë pozitës geografike që e kanë edhe përshka kushteve teknike të kompanisë. Derisa në komunën e Mitrovicës janë edhe tri fshatra që nuk kanë banor fare. Janë fshati Bataher, Dedia edhe Ofqari. Qytetarët që kanë plotësuar pyetësorin kanë dhënë disa lokacione ku thonë se nuk ofrohen shërbimet e kompanisë. Ne kemi vizituar disa prej këtyre lokaliteteve dhe kemi parë këtë gjendje që shihet në ekran. Këtu bëhet fjalë për lokalitetin që njihet tek Tjegulloria në Mitrovicë. Ndërsa këtu është qendra e vjetër zejtare. Për këtë fundit, banorët në afërsi kanë thënë në anonimitet se këto mbeturina janë grumbulluar në këtë hapsirë pasi që kontejnerët e destinuar për to janë shumë largë. Në një përgjigje me shkrim, në kompanin për menaxhimin e mbeturinave Uniteti në Mitrovicë, kanë thënë që në lagjën Tjegulloria shërbimi kryhet me kontejner 1.1 m3 dhe është shërbimi rregull ditor që ju ofrohet qytetarve.
Po ashtu thonë se në këtë lagje kompania ballafaqohet me problemin e mbeturinave të vëllimshme, të cilat hidhen vend e pa vend brenda dhe jashtë kontejnerve. Qendra e vjetër tregtare thonë se përfshihet me unazën e qytetit dhe këtu shërbimi është i rregullt dhe kryhet 24 orë në ditë për 7 ditë të javës. Ndërsa sa i përket ankesës së qytetarëve se në vendet të caktuara nuk ka kontejner, në kompani kanë thënë se ata nuk janë përgjegjës për caktimin e pikave grumbulluese. Kjo kompetencë thonë se është ekskluzive e komunës së Mitrovicës. E realisht jemi të duke punuar si në planin lokal që jemi të e bo që këto shporta të shpëndoa në mënyrë korekte që më zbëjnë kësiloj pengimesh, po me që të ato është svid në vete, sepse qytetin e dim që si e kemi, me gjithatë nëse ato shporta i marim, i mbartim dikun tjetër, do dalin ankesa tjera, po me gjithatë jemi të punu në këtë aspekt që të bëhat një plan taman lokal, sidomos i shportave të menaxhimit të këtyre mbeturinave ose mbledhje së mbeturinave. Ne kemi pyetur qytetarët se a jetojnë afër ndonjë deponie dhe si ndikon kjo në ambientin dhe shëndetin e tyre. 9 qytetar nga gjithsejt 64 sa kanë plotësuar pyetësorin kanë thënë se po, jetojnë afër deponisë mbeturinave dhe se kjo ndikon shumë keq në jetën e tyre. Por askush nga qytetarët që kanë plotësuar pyetësorin nuk kanë ofruar ndonjë fotografi apo video si dëshmi ku shihet gjendja e mbeturinave në lokalitetin ku jetojnë. Në anën tjetër, deponitë ilegale mbetën sfidë si për komunën, ashtu edhe për kompaninë Uniteti. Sfida më të mëdha e kemi me deponit ilegale të cilat na krijon shpeshherë edhe në pruna private, të cilat neve na e vështirësojnë punën të intervenojmë aty. Përkundër të gjitha vështirësive që kompania ballafaqohet, bashkë shtese kompanisë janë deponit ilegale të cilat krijohen kryesisht nga bizneset, e këtë ato e bëjnë për t'u ikë pagesave dhe nga disa qytetarë të cilët orendit shtëpiake i hudhin në për kontejner edhe rrëth tyne. Në këtë aspekt, kompania ka leju të gjithë qytetarët e saj që mbeturinat e vëllimshme dhe gjësendet shtëpijake t'i dërgojnë në deponi pa pages, me qëllim të vetëm që mos t'i hudhin brenda kontejnerve edhe mos të krijojnë deponi ilegale. Kjo që ka ndodhë, do me thonë, hudhja e mbeturinave të vëllimshme në kontejner, dëmtojnë kontejnerët tanë, e vështërsojnë punën e punëtorve fizik, dëmtojnë automjetet tona, se nga njerë ka gjësende në për kontejner që e prishin edhe dëmtojnë mekanizmin e automjetit. Vlen të theksohet se deponit ilegale shkaktohen edhe prej ndërmarjeve ndërtuese kompanive ndërtimore, cilat pikrisht për t'ju ikë pagesave i shfrytëzojnë kontejnerat publik që janë për mbeturina tan visnise, jo për mbeturina ndërtimore. Për të pas një mjedis më të pastër e pa mbeturina, nevojitet menaxhim i mirë nga ana institucioneve përgjithse, por edhe vedisim më i lartë nga ana e qytetarve. Profesoresha Mihane Kerulli ka thënë se pjesa e vedisimit luan një rol shumë të madh, por vedisimin, si që thot ajo, nuk mund të bëjmë vetëm autoritetet komunale, por duhet të përfshihen edhe institucionet arsimore, organizatat dhe grupet e ndryshme vullnetare. Momentin, do me thënë që e kemi një bashkëveprim pak më të madhë të krejtë këtyre akterve, atëherë do t'ishte situata pak më e lehtë. Për arsye se çështja e mbeturinave, rëndësisë dhe selektimit fillon qysh në institucionet parashkollore. Do me thënë edhe programet parashkollore do duhet ta kenë një program i cili do t'i njofton të qysh dvegjel fmi, do me thënë se si duhet silën, ku duhet a gjujnë atë mbeturin, apo qka do të thëtë nëse e kopti qka ndorë, që ndoshta është e damshme për shëndetin. Këto janë gjanat që mësohen me program. Pastaj vjen, do me thënë, të shkolla filore, shkollat e mesme, universitetet, që fatkeqësisht, jo shumë, e kanë, do me thënë, si programin e mjedisit, e sidomos çështjet e menaxhimit mjedisit.
Në zvoglimin e sasisë mbeturinave sipas profesoreshës Keroli do të ndikonte një formë riciklimit dhe motivimi i kompanive që do të mirëshin me riciklim. Ndërsa ambientalisti Labinot Musliu thot se institucionet duhet të jenë më kreative në këtë drejtim. Sikur të ekzistonte, do me thënë, një formë e riciklimit edhe një motivim pak më i madh i kompanive cila do të merreshin me riciklim edhe të nxjerrnin produkte tjera pak më inovative, ajo do të ndikonte kogja shumë në zvoglimin e sasisë të këtyre mbeturinave. Po njëherit edhe do t'i motivante, do me thënë, qytetarët që të meren me disa produkte, do t'hap të venet rejat punës, do me thënë, këto kompanit e riciklimit, apo kompanit cilat, jo vetëm kompanit e riciklimit, por tash me materiale ricikluse, do me thënë, do duhet meren me prej këtyre marketeve që i kemi shumë ofër, kompanive, restoraneve, organizatave, shkollave, gjitha, do me thënë, në këtë mënyrë, do të angrisni pak vedien dhe do të ndihmonin, do me thënë, në një menagjim pak më të mirë fjellë të situatës. Fillimisht në e kisha thonë që duhet me urrit pak kreativiteti edhe të institucionet lokale dhe qëndrore. Ka mundësi të jashtëzakonshme në përbut që na me qenë pjesë e programeve ndryshme edhe përmes donacioneve ndryshme që me mujtë me i menagjim të mbeturina, reciklimi dhe shfrytëzimi i mbeturinave, pastaj për të mirën ambientit është i mundshëm. Ka projekte të jashtëzakonshme që zhvilluhen edhe përmes Bashkimit Evropian, mirë po edhe përmes kompanive private. Kështu që sipas mendimit tem, institucionet lokale po edhe qytetarë dhunet mirë duhet të jenë më kreativ, edhe unë e di për limitet buxhetore, mirë po kreativiteti jo nuk duhet limitohet. Është evidente që tema e menaxhimit të mbeturinave, përveç që shihet si e rëndësishme, vlerësohet edhe si një problem që kërkon vëmendje nga përgjegjësit, por edhe nga qytetarët. Përkundër faktit që ka një përmirësim në menaxhimin e mbeturinave, gjë që edhe evidentohet nga përgjegjësit komunal, ka një dakordim nga aktorë të ndryshëm, përfshi edhe qytetarët, që një problematikë e tillë kërkon vëmendje dhe angazhim më të madh nga të gjithë.